Do të flasim për qëndrimin e David Cameron, vizitën e tij në Kosovë, mesazhet e përcjella që ndryshojnë rëndësisht nga mesazhet e përcjella kohë më parë nga liderët perëndimor. Kam në lidhje të drejtë për drejtë profesorin shqiptar në Britani të Madhe, Andy Hoxhaj. Zoti Hoxhaj, faleminderit shumë që je sot me ne. Shumë faleminderit për ftesën, kënaqësi të jem me ju. Mirë, dua fillimisht t'ju uroj, sepse është krenari jo vetëm për ty, por edhe për ne, nderimi që mbreti Charles ju ka bërë ju me titullin oficer i urdhrit të perëndurisë britanike. Është vërtet kënaqësi edhe për ne, por besoj është edhe një nder i madh edhe për ju. Shumë faleminderit, e vlerësoj jashtëzakonisht shumë edhe jam shumë injoz. Mirë, ndalimi pak tek, ne kemi diskutuar së bashku për atë çfarë mund të jetë ndryshe Lord Cameron në politikën e jashtme të Britanisë së Madhe, natyrisht vëmendja jon dhe interesi jon për pikë së pari rajoni, natyrisht edhe Kosova si çështja më e nxehtë. Si e keni parë lëvizjen e tij, pse përzgjodhi Kosovën për të nisur punën e tij në diplomaci për këtë vit? Britania e Madhe ka shumë kohë që do të tregojë që është e pavarur në politikën e saj të jashtme dhe do të tregojë që është në një rrym tjetër dhe kjo ka qenë një mundësi e mirë për ta treguar. Dhe David Cameron vizitën e parë e bëri në Kosovë për arsye se do të japë një mesazh shumë të fortë në Ballkan, që Britania e Madhe është aty, është e investuar në Ballkanin Perëndimor, po më rëndësishme është e investuar në Kosovë, sepse Britania e Madhe ka qenë shumë e investuar politikisht në Kosovë dhe në rajon. Dhe ky ka qenë pak a shumë mesazhi dhe prandaj ka zgjedhur vizitën e parë që ta bëj në Kosovë. Ana tjetër janë më së miri se ardhur pozicionet që David Cameron ka bërë për sa i përket Ballkanit Perëndimor, në këtë rast edhe Vučić, se kjo tregon një qasje komplet ndryshe që ka bërë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Europa. Po çfarë ishte me shumë rëndësi është që shumë ekspert kanë folur, por neve tani po shikojmë diplomatë lartë si David Cameron që po e thotë që duhet ketë një qasje tjetër për Ballkanin Perëndimor, sepse politika e jashtme ka ngelur përpara luftës në Ukrainë dhe qasja në Ballkanin Perëndimor është përpara luftës në Ukrainë dhe shumë gjëra kanë ndryshuar. Dhe një nga ato është që disa nga liderët e Ballkanit Perëndimor, këtu kryesisht po fliste për Vučić, njohin vetëm gjuhën e fortës. Dhe kjo pak a shumë ka qenë që David Cameron ka thënë, gjithashtu ajo dhe ajo është edhe shprehur që çfarë Lord Peach, që është i dërguari special i Britanisë së Madhe në Ballkanin Perëndimor, duhet të vendosin. Tani neve do ta shikojmë nëse do ketë sanksione apo jo, po me sa duket Serbisë po jepet një shans që ta ndryshojë kursin. Mirpo Serbia deri diku nuk është se po e merr këtë si mundësi dhe ne po e shikojmë që akoma po e agravon. Për sa i përket faktit që Serbia është një faktor destabilizues, neve mund edhe ta shikojmë këtë sepse Vulin që ishte drejtori i përgjithshëm i Serbisë së Shteteve i Shërbimit Inteligjencës është bërë aktualisht senator në Bosnjë-Hercegovinë. Kjo tregon që ata janë vërtet një faktor destabilizues, po kjo është më se emisaru. Tani do ngele për të parë nëse Europa do ketë një qasje të tillë apo jo, po Europa me sa duket nuk duket sikur do ta ndryshojë një kurs, dhe madje Europa nuk ka thënë që do t'i heqë disa aksionet nga Kosova, ku po bëhet shumë herë më e qartë që Serbia ishte mbas atakët që u bë në Kosovë.